Në kulmin e skandalit të sterilizimit, kur 8 persona janë në pranga me styre dhe biznesmen i përfituesi kontratës, Kryeministri Edi Rama i ka dërguar mesazh SPAK të mos blokoj koncesioni 100 milion euro të sterilizimit. Shefi i qeverisë shkoi në Spitalin Universitar Shefshet Ndroshi me qëllimin e vetëm për të marrë sërish në mbrojtje koncesionin e sterilizimit dhe për të garantuar se kjo kontrat nuk do të sekuestrohet dhe as nuk do të ndërpritet, pavarësisht se hetimet e SPAK vijojnë. Planuar masat e sigurisë për atë grupin që ka bërë procesin, ka marrë disa mesazhe, po dhe ishin gjithë shqetësuar se mos sekuestrohet dhe blokohet kjo gjë dhe të shkohet. Dhe kjo nuk ka është pjesë fare e kësaj gjëje dhe s'ka shansë. Ka qënë që hajde të bëjmë këtë dhe pasta ju kapni qatë kapni. U shef me të rast kapni qatë kapni me ka tjetër drejtim. Atje ku e dim. Ne jemi në këtë drejtim. Kështu që kjo, po, kështu që kjo jo vetëm është garantuar, po duhet ta përsosim. Stafi mjekësor ishte përgatitur për shfaqjen e kryeministrit, i cili inspektoi centralet e sterilizimit duke e cilësuar si sukses këtë koncesion. U bëri një konfuzion i madh për shkak të hetimit të procedurës edhe të kompanisë përkatëse. Midis përfitimit madh që ka pas sistemi dhe çfarë do qoftë individ caktuar mund të kenë bërë pas shpine, po themi, që është çështja e tyre me drejtsinë. Madje Rama është tash krenar për koncesionin korruptiv që deri tani u ka kushtuar shqiptarëve 76 milion euro, sa u kërkoi mjekëve të krijojnë dhe muzeun e sterilizimit. Bëjmë një ministeri me gjithë institucionet. Kam ndërtuar, do të thotë se kemi edhe shumë për atë. Ka shumë. Zona e dhënia të shërbëllave.